kryetari i bashkisë t'i informoj konkretisht për lagjet tuaja. Ne këtë punë kemi bërë gjatë këtyre ditëve në çdo fshat ku kemi vajtur dhe në çdo lagje të qytetit. Është mandati i përfundimit 100% të legalizimeve të zonave informale. Prandaj ky është mandati i kompletimit të kësaj gjëje domosdoshme që secili ta ndjej veten pronar në shtëpinë e tij, secili ta ndjej veten pronar në pronën e tij, tokën e tij. Nëse s'ke kanalet e ujrave të zezë, ujrave të bardhë, qofse s'ke tubacionet e energjisë elektrike, kablot e energjisë elektrike, apo tubacionet e ujit pishëm, që do dhe atë shtëpi është e pabanushëm. Ky është mandati që gjithë infrastruktura urbane e lagjeve informale të fjerit tjetë ashtu si kurse është bërë qendra e fjerit. Po na vlerësoni nga puna për të zgjidhur hallet, problemet dhe shqetësimet që keni. Unë jam këtu për të siguruar objektivin me 11 mandate në qarkun e fjerit, që mazhoranca e arshme të jetë një mazhorancë solide, që qeveria e arshme të jetë efektive, që të gjitha këto që tham të bëhen tërësisht të realizueshme.